Zgjedhja në Abkazia janë përshkruar si farsë nga ftuara ime sot, e cila quhet një shkelje e sovranitetit kombëtar të Gjorgjisë. Presidente Salome Zurabishvili, ju falenderoj shumë që jeni me ne në Euronews sot. Abkazia është një çështje e diskutueshme në vendin tuaj. Rajoni separatist është thjeshtë kontekstit, është një territor i pushtuar. Njihet ndërkombëtarisht si pjesë e Gjorgjisë, por ka kombe të caktuara, përfshirë Venezuelën, Nikaraguan, por edhe Sirinë dhe natyrisht Rusinë, të cilat e shohin si shtet të pavarur. Sigurisht, ky është një problem. Ky rajon, por edhe Osetia e Jugut, janë çështje prioritare në marrëdhëniet tuaja me një fqinj shumë të rëndësishëm, Rusinë. Kanë kaluar më shumë se 10 vjet nga lufta midis dy vendeve, një luftë e shkurtër, por e shtrenjtë. Mund të na thoni më shumë për këtë zgjedhje dhe si veproni kur keni dy rajone në mosmarrveshje? Të ashtu quajtura zgjedhje të themi, pasi sigurisht nuk i njohim zgjedhjet që mbahen në kushte të tilla. Por jam e bindur që një ditë do të ketë zgjedhje në të gjithë territorin e Gjorgjisë, ku qytetarët tanë që jetojnë në Abkazi do të munden të marrin pjesë shumë e lirisht në zgjedhjet që përcaktojnë të ardhmen e rajonit të tyre brenda Gjorgjisë. Njëherë keni quajtur tragjedi, një tragjedi kombëtare, një tragjedi që jeton edhe sot, faktin që këto dy rajone janë në mosmarrveshje. Mendoj se interesantja që ndron këtu dhe duhet theksuar, është një tragjedi njerëzore. Për njerëzit që jetojnë atje, sepse nuk lejohen të kenë qasje në gjuhën e tyre, dhe identiteti i tyre është vërtet i kërcënuar. Ekziston një justifikim politik, pra është një situatë shumë e vështirë. Edhe pushtimi është një situatë e vështirë për banorët e zonës, të cilët edhe i rëmbejnë, prandaj situata është shumë e tensionuar. Por në të njëjtën kohë, edhe kjo është e rëndësishme. Gjorgjia ka arritur të zhvillojë rrugën e saj për në Evropë, zhvillimin e saj ekonomik, zhvillimin e saj demokratik. Dhe besoj se nëse qëllimi është të parandalojnë Gjorgjinë, të shkojnë në drejtimin drejt perëndimit që ka zgjedhur, dhe besoj se ky është qëllimi i kësaj lufte dhe pushtetit të mëpasshëm, atëherë jemi të gatshëm. Dua të flas edhe për Evropën, por së pari dua t'ju pyes se sa ndërlikuar është për ju të udhëhiqni një vend relativisht të vogël, ndërkohë që keni një fqinj me ambicie kaq të mëdha. A jeni takuar ndonjëherë me presidentin rus Vladimir Putin? A jeni në kontakt me ta? Ju e dini që ne nuk kemi marrëdhënie diplomatike që nga lufta për shkak të luftës dhe territoreve të pushtuara. Dhe unë e kam thënë shumë herë që me qëllim që të kemi një lloj kontakti për të rinovuar kontaktin, duhet të kemi një sinjal të qartë ndryshimi me qëndrimin e Rusisë dhe fqinjin e vogël që jemi ne. Dhe të njihet se marrëdhëniet me një fqinj nuk mund të bëhen me forcë. Prandaj, kur të shohim shenjat e qarta në këtë drejtim, jam e bindur që do të jemi gati për atë dialog në të ardhmen. Jam e sigurt që situata do të ndryshoj. Ndërkohë, është e vështirë të jesh presidenti i një vendi që ka kaluar 27 shekuj përvoj, duke ju bërë ball çdo lloj perandorie, pothuajse të gjithave. Të kesh territore të pushtuara në kohë të ndryshme nga perandori të ndryshme, dhe ne i kemi mbijetuar të gjithave. Prandaj jam e bindur që do të mbijetojmë. Jam e sigurt se do të vazhdojmë të ecim drejt dhe brenda Evropës. Kemi bërë një rrugë të gjatë. Një gjë shumë e rëndësishme për mua është se 15 vjet më parë, askush nuk do të parashikonte që Gjorgjia së pari do të ishte në politikën e fqinjësisë dhe së dyti do të ishte një partner me ortakrinë e Bashkimit Evropian. Askush nuk do të parashikonte që ne të bëheshim anëtar i bashkuar, se do të kishim një regjim të lirë, të tregtisë së lirë e të gjitha këto. Të gjithë do të thoshin se ishte e pamundur, kështu që mendoj se është e mundur dhe prandaj të qenë president e këtij vendi është një sfidë.
por shumë optimiste. Keni thënë edhe se zgjedhja juaj si presidente do të thotë që Gjorgjia dëshiron të shkojë drejt Evropës. Ju jeni evropiane, keni lindur dhe jeni rritur këtu në Paris. Sipas sondazheve të fundit, rreth 80% e popullsisë dëshiron të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, dhe kjo në Evropën e Brexit. Pse po ndodh kjo sipas jush? Kur këtu në Evropë kemi folur për këtë divorc kaq të diskutueshëm. Pse Gjorgjia dëshiron të jetë pjesë e Bashkimit Evropian? Si fillim, duhet të them dhe të theksoj që prejardhja ime franceze dhe evropiane nuk më ka penguar të zgjidhem presidente. Madje prandaj janë zgjedhur. Dhe është diçka e rënjosur thellë në mentalitetin gjeorgjan. Gjeorgjanët e ndjejnë se janë evropian. Nuk luftojnë të jenë, por janë evropian. Ata janë shumë optimist për Evropën, sepse mendojnë që tërheqja evropiane nuk ka alternativë. Diçka që ndonjëherë evropianët nuk e shohin nga brenda. Por unë them evropianëve të imagjinojnë se çfarë mund të ndodhte nëse Bashkimi Evropian do të pushonte së ekzistuari dhe ne do të ktheheshim në gjendjen e mëparshme. Atëherë me siguri do të kuptonim që do të ishte një makth. Evropa është një ndërtim shumë i rëndësishëm, një ndërtim i suksesshëm, edhe nëse ka momente krize. Një parim shumë interesant për mua është se i gjithë përparimi në Evropë ka arritur për shkak të krizave. Nuk është frenuar prej krizave, por ka ardhur edhe si rezultati tyre. Besoj se Brexit është padyshim një sfidë e madhe, por jam e sigurt që do t'u jap drejtim mundësive të reja. Detyrimeve të reja të Evropës për të reformuar, duke qenë optimist, jam e bindur që do të hap dyert të reja për ne. Dhe këtë po e ndiqni nga afër? Pra, shumë shkurt, Brexitin dhe lëvizjen këtu në Evropë, krizat, por edhe mundësitë e saj, këto vazhdon t'i shikoj nga afër Gjorgjia dhe t'i synoj? Nga shumë afër, duhet të vazhdojmë lëvizjen që përshkrova deri tani dhe të ta vazhdojmë, që të ndërmarim hapa shumë të qartë drejt dhe brenda Evropës. Duhet ta dim saktësisht se ku do të hedhim këmbët në kontekstin e ri evropian, prandaj duhet ta njohim shumë mirë dhe të jemi realist dhe ambicioz njëkohësisht. Presidente Salome Zurabishvili, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit ju.